Përshëndetje, pasi kemi përfunduar të gjithë kapitullin, cilin kapitull për vetitë e lëndës dhe ndryshimet e lëndës, le të bëjmë një përsëritje dhe për të bërë këtë orë përsëritje, nuk zgjodha pyetje të thjeshta, do me thënë, jep një përkufizime, cili është kuptimi, ose të mund të bëja një hard koncepti, pra, ose fjalë kyç, duke dhënë kuptimet e tyre, ose në përmjet figurave, duke I lidhur të gjitha termat dhe konceptet kryesore, por po vazhdoj me pyetje në trajt ushtrimi. Kështu, kam lën akoma një pjesë të tabelës së sistemit periodik dhe kom ngul, keni kujdes, shikoni një urit, sepse për elementet kimik, metalit, jo metalit, simboli, emrat e tyre, vetit e tyre, përdorimet e tyre, në bas të këtyre vetive, sigurisht që vlen shumë informacioni I marë nga tabela e famshme e Mendelejevit ose nga sistemi periodik. Atëherë, si e ka menduar ta organizojmë? Litiumi dhe flori janë dy element kimik, ata ndryshojnë, pra litiumi dhe klori I janë dy element kimik. Atëherë, cilat janë njohurit që unë duhet të përsëris? Lexova litium, në fakt është shkruajtur Li dhe F. Pra, duhet të përsëris njohurit. Cilat janë element kimik? Quajmë element kimik në tërsinë e atomeve të të njëjtit lloj. Tjetër, çfarë është ajo paraqitje me një apo me dy gërma, pra një shkrim I shkurtër I kujt I emrit e elementit me një gërmë ose me dy gërma, ku gjithmonë gërma e parë është e madhe, nëse më shumë se një element fillon me të njëjtën gërmë, atëherë do përdorim dy, edhe u kam thënë rrallë edhe tre për elementet artificial, po mjafton të themi me një dhe dy gërma dhe tjetër, kemi thënë si do ta lexojmë jo li, po l i. Dhe përse na duhen simbolet e elementëve? Në mënyrë që pavarësisht nga gjuha që përdor një popull, një shtet, sigurisht që gjuha e simbolikës e elementeve kimik, e formulave të substancave kimike, është e njëjtë në të gjithë botën. Pra, gjithë bota do të flasi me të njëjtin informacion përsa I përket të dhënave të kimisë. Tjetër, edhe nga simbolika, edhe nga pozicioni në tabelën e sistemit periodik, ne marrim informacionet të tjera, litiumi në të majtë, metal, flori në të djathtë, do të ishte jo metal. Matje jo metali më tipik, jo metali më aktiv, a element që ka vetit jo metalike më të forta, cili do të ishte? Pikërisht sa më lartë dhe sa më djathtas në tabelën e sistemit periodik, dhe është pikërisht elementi flor, sepse grupi I fundit, ku mbyllet tabela e sistemit periodik, janë element që I përkasin gazeve të plogët, pra nga vetemri, ata janë të plogët nga ana kimike. Atëherë, janë dy element kimik, ata ndryshojnë, I kthehemi për kufizimit, nga do të ndryshonin ata, do të ndryshonin nga për kufizimi, nga lloji atomit, detyrimisht do të sillte të ndryshime të vetive fizike dhe të vetive kimike të tyre. Le të vazhdojmë në një pyetje tjetër. Ajri është një përzierje grimcash, që kur themi përzierje, direkt, çfarë është një përzierje, pra çfarë do të kuptojmë me termin përzierje, atëherë përzierje është një bashkësi grimcash, që u përkasin dy ose më shumë llojeve të substancave që përzihen tek njëri tjetri ose tek njëra tjetra, pra këto grimca, dhe nuk veprojnë kimikisht. Dhe ajri është një përzierje e tillë, një përzierje e përbërë nga gazet. Dhe përzierjet, mos e harrojmë, janë homogjene dhe heterogjene. Pra tek homogjenet përbërësit nuk dallohen as me sy të lirë dhe as me mjetes madhimi, ndërsa tek përzierjet heterogjene ato dallohen ose me sy të lirë, ose në mos me sy të lirë me mjete të ndryshme zmadhimi. Dhe këtu pastaj, I zgjerojmë një urit, kemi dhe kujtes të tjetër, japim shëmbuj të përzierjeve homogjene, shëmbuj të përzierjeve heterogjene. Pyetjet, listoni dy substancat të thjeshta në përbërje të ti.
Atëherë, direkt, kjo pyetje, ku do t'i kërkoj njohurit? Në kuptimin e termit substancë e thjesht. Substanca e thjesht është molekula e ndërtuar nga atomet të njëjtit element. Dakord? Atëherë, si do t'jetë përzierja e gazeve, pra përzierja e ajrit, ajri është I përbërë nga azot, nga oksigjen, dhe këtë e dim, pa ajër nuk jetojmë dot, sepse pjesë përbërës e ajrit është oksigjeni. Por kemi dhe helium, që është gazi plogët, por kemi edhe tjetër, çfarë kemi? Kemi dhe argon, kripton e kështu me radhë. Por, listoni dy substancat të thjeshta, dy kryesoret, dy që na vinë direkt në mendje, do të ishte azoti dhe oksigjeni. Ju mund të listoni dhe heliumin, pse jo, dhe argonin dhe kryptonin, pra mund të listoni edhe gazet e plokta, pas një problem rëndësi ka që t'i japim përgjigje të sakt pyetjes sonë. Dhe, tjetër, shkruani dhe emërtoni dy përbërje të kësaj përzierje, pra njohurit dhe substancat e përbëra, që janë substancat të formuara nga atome që I përkasin elementeve kimik të ndryshëm, ose nga atome të llojeve të ndryshme. Dhe në këtë mënyrë, pa tjetër, çfarë na vjen në kujtesë, avujt e ujit, hidrogen dhe oksigen që ndërton molekulat e ujit, dhe dioksidi I karbonit, elementet karbon dhe oksigen që ndërtojnë molekulat e dioksidit të karbonit. Po të vazhdojmë mirë me pyetjet, ku të bazojmë interpretimin e teorisë dhe pastaj kalojmë tek pjesa tjetër. Interpretoni metodën e ndarjes së gazeve të ti, pra të ajrit. Atëherë pa tjetër duhet të kujtohemi për mënyrat ose metodat e ndarjes së substancave nga njëra tjetra. Çfarë është ajri? Një përzierje homogjene e substancave. Dhe direkt, substancat I ndajmë nga njëra tjetra në një përzierje të tillë dhe që është në gjendje të gazit nëpërmjet një metode që do ta quajmë distilim të thyesuar, I cili bazohet pikërisht në vetitë fizike dhe do të realizohet ndarja e fraksioneve apo e gazeve të ndryshme që ndërtojnë ajrin në bazë, pikërisht ajrit të lëngëzuar, në bazë të pikave të ndryshme të vlimit, mos të harrojmë që një nga vetitë e substancave dhe njohuri që duhet të dinim për substancat në mënyrë që ato të përdorim sa më mirë në funksion të përmirësimit të jetës sonë, përveç shumë e shumë vetive, dëndësia, përcjellë shmëria tje me radhë, janë dhe pikat e shkrirjes dhe të vlimit. Dhe listoni 5 vetit të oksigenit si metal apo jo metal, që do të thotë së pari ne duhet të përcaktojmë nëse oksigeni është metal apo jo metal, të dim vetit e jo metaleve, edhe pastaj në bazë të këtyre vetive do të arsyetojmë edhe tre përdorime të oksigenit. Atëherë, le të shikojmë përgjigjet. Atomet listonin dy substanca të thjeshta në përbërje të ajrit, azoti dhe oksigjeni, ndërkohë e kam shoqëruar edhe me formulën kimike. Tjetër, substancat e përbëra uji me formulë H2O dhe dioksidi I karbonit. Çfarë mund të shtoj tjetër këtu? Si dhe pse I kemi emërtuar dhe cilat janë valencat e atomeve të elementeve në së cilën përbërje. Atëherë shikojmë që tregusit numerik I janë 2 me 1, valenca e oksigjenit është 2 dhe hidrogjenit do të ishte 1. Valenca, pra njohurit për valencën, nga ana cilësore është aftësia që ka një atom për të lidhur me atomet të tjera dhe nga ana sasiore është numri I lidhjeve që një atom formon me atomet të tjerë të njëjtit lloj apo të llojeve të ndryshme, nuk ka rëndësi. Oksigjeni divalent, atëherë dy atome me dy lidhje, një atom, do të formoj 4 lidhje, pra valenca do të ishte 4. Pra shtuam njohuri të tjera, mund të bëjmë dhe plot pyetje të tjera, përgjigja distilimi thyesuar, përgjigja përsa I përket, pyetjes së fundit, sigurisht që oksigjeni, shikoni dhe vendodhjen,
substancë në gjendje të gazit dhe njohuri do të bazohemi ku? Te vetitë e jo metaleve, është në gjendje të gazit, është pa ngjyrë, pa erë, nuk e përcjell nxehtësinë dhe rrymën elektrike, sigurisht ka pikë të ulët, shkrirje dhe vlimi, pra vetitë të jo metaleve. Dhe përdorimet në bazë të këtyre vetive, oksigjeni është e substancë fantastike, sepse të gjitha substancat e tjera digjen në pranitë oksigjenit. Tjetër, ndihmon jetën në frymarrjen qelizore. Kështu, përdoret në bombulat me oksigjen, në çfarë? Në shëndetësi, përdoret në bombulat me oksigjen, pra bombulat e mbushura me oksigjen, përdoren tjetër në industri për saldime të ndryshme, sepse në prani të oksigjenit dhe të substancave specifike arrijnë temperatura mjaft të larta në mënyrë që metalet të shkrinë dhe të ngjiten, pra të saldohen midis tyre. Këto ishin disa shembuj pyetjesh që unë mendova që unë zgjodha për të realizuar këtë orë të përsëritjes. Sigurisht, po me këto të dhëna, mund të shtohen pyetje të tjera, ose duke u lidhur për shembull me çelikun, ose me ndonjë material tjetër, po kështu mund të ndërtojmë cilët janë elementet përbërës, cilët janë simbolet e tyre, e kështu me radhë. Pra, në këtë mënyrë pasqyrova një sër njohurisht duke i rikujtuar me radhë, përsa i përket dhe kuptohet disa njohuri kryesore të kapitullit mbi vetitë dhe sigurisht ndryshimet e lëndës. Faleminderit, mirupafshim.